në fshatin tonë s'ka nothin veprim i tillë, edhe një pul nuk është vjedhur në fshatin tonë. Kjo është rast i veçantë. Një, e dyta është rast i jashtëzakonshëm për fshatin që nuk ka bon vakin e herë në veprim në fshatin tonë. E dyta është i diçka tjetër se kjo familje o familje më e rregullt anka tonë. Edhe fëmijët kudo që janë jashtë venit, po punojnë për shtëpitë vet, mordhonin drejta me gjithë fshatin e me gjithë çdo gjë. Nuk dim, as i dim, as i japim, as i lloj shpjegimi nuk di që të japim. Si e morët vesh lajmin? Morëm vesh në ora 3 natës, morëm vesh në përmes lajmeve të tunë që këshu në ka bon vaki, erdhëm këtu, zgjetëm as njëri, për vetëm se zgjetëm atë nanën me gjithë djalë, gëzohemi që është që djalit paktën është gjallë, se edhe mundet kishte shku u krecisht, se djerë sa kanë arrit të lidhin e të bine, të bëhet gjithaj veprim, do të thotë që edhe ajo, bile ka lafe që e kanë qunat shkallësa që i kanë thonë ato njëni tjetër që hedhi ujë se marëj. Ta shi lafe. Djalit? Djalit, po. Edhe e kanë qu djalin në spitale, e kanë mjeku e qepe, bo këtë punë, ta shi ka qeveria, kërkojmë që qeveria, si të ketë qeveri, qeveria duhet të ndërhi, o të rregulloj, o të thotë s'kam i qeverien atëherë, për mahmi vetë atëherë, dim se paktën, po na, me maj armë dënohmi, kurse me më stanë mbrej kush atëherë, që nga tjetër e punë. Po 5 persona të armatosur, ato mund të nxjerrshin në fshatin nga banesa? Ato qëfar mund të bëjnë? Për momentin kërkojmë që qeveria të merret për këtë punë, nuk kemi asnjë gjë, për ne qeveria që është nërë të para ka arrit tu, se si mund të shkojnë problemet, nuk dihem asgjë. Nga janë futur si pas informacion që? Si mas informacion, janë funë mas shpije. Nga në pasme? Nga mrapa. Dhe kanë hinjë deri me në sa që ne nuk kemi qenë të përgatit. Ne kemi lënë dyrë qelë gjithmonë, sepse nuk kemi ruj njëni tjetërin, asë kemi ruj jabanqi. Kjo punë është i diçka që nodhi dhe u bo me zonë, me në tardhme, në dashka me vunërëje më për rrugje që kushtë mos hinjë ka tonë. Kërkojmë që në qëfë sa shumë personi të dënohet maksimum dhe mos kemi as i lloj mëshire për ta, se si kemi bërgj o kuj. Kjo familje nuk i ka bërgj as një që të bëta atë veprim. Së fari këti këta? Unë i kam fis, kushën të mi. Si ngjarje, ngjarje pa zakont, për fshatin tonë, për lagjen tonë, për... Nuk e ma men, një ujmë 75 vjeç, nuk ma i men të vjedhe një pur, të vjedhe një kofsh, të rrifet njëni me tjetrin, u danë tokat, në, si mas traditve, si pëshat. Ku e diu kjo është, kemi gjithë shkoj, të habitu në kajtë kënë arë në 3 notë këtu, isha la shteti, policia po puno. Qa është e vërteta, policia po puno, me aparatë, me punët e veta, ne, s'kena vrejtje për policinë, por, duhet të gjinë. E kanë ditur ata që kanë fotu paratë që i kanë marë? Jo, së mund thëmë se dinë, së dimë që pra të punë, që qirë që ka pështu gjalli i herë, që qirë ka pështu gjalli, mos në otë ma, shtetit du të vejtë dërë shtetit. Ata i kanë gjetur paratë shqiptare dhe eurët, 8.000 euro. Kështu thotë e amat i shunit, që kanë hapë për qelës të valishën, ku mërë dhe shna. Së kemi shumë e thamë. Ku mërë në qelës të që apë në qelë? Ku e dim, na që ku e mori qelës në do, nuk dim që anë, pa jo tha kanë hapë me qelës. Nësë dim, thamim që. I kanë lidhë, thamën kanë lidhë djallin, shë që ka pështohu djalli, ka shumë për ne dame tjera, to të shimrape ka shteti.